Kur u shfaq për herë të parë në Top Show Magazine në 2017-ën, Arbër Gjani, aso kohë e vetëm 6 vjeç, na surprizoi me aftësitë jashtëzakonshme në matematikë. 11 shtatori i 2018-ës. Mart. E mart, 11 shtator 2018 e mart. Arbërim. Po të mbledhim për shembull 147. Vazhdojmë me vargun me 147. 294, 441, 588, 735, 882, 1433 plus 2015. Tremi e 448. E mbajte mund darbri. Ky është numri parë. Plus, thuaj një numër. 5235. 9679. Sot, Arbri vazhdon të jetë i dashuruar pas matematikës, por ka zbuluar edhe disa talente të tjera, midis të cilëve, pasioni për të njohur galaktikën. Por për të mësuar më shumë, le të shkojmë në shtëpinë e gjeniut 9-vjeçar, Arbër Gjani. Direkt në shtëpinë e ti se po na pret, Arbër, si je? Unë jam shumë mirë, vetëm më ka marrë pak malli për shokët dhe për natyrën. Ma merë mëndja. Po, qëk nga hera, kur ke qënë iftuar në studio në Top Show, dhe tani kanë kaluar shumë ko. Ne kujtuam pak në insert edhe ato që kishe bërti disa ushtrime aty me Albanin, besoj që tani këto i ke këshu buk me djath. Po. Po, a mund na sugjerosh disa ushtrime matematike për të gjithë këta shokët dhe shoqet e tu që të ka marrë malli? Ok, në rregull. Ushtrimi i parë, kjo është një katror magjik, dhe në këtë katror do të zgjidhem 9 numra të një pas njëshëm. Unë kam zgjidhur numrat 3 deri 11. Tani, kur ne do të vendosim numrat, në çdo rresht, në çdo shtyllë dhe në çdo diagonale, numrat do të kenë të njëjtën shumë. Ky është njëri ushtrim. Sa ky ushtrim mund të bëhet me shkrepse, po mua do të ndeshte pak me shkrepse dhe e bëra me vizatim. Imagjinoni se ky është një tigan dhe kjo këtu është një peshk. Ju do të lëvizni vetëm 3 shkrepse që të krijohet një tigan tjetër, por peshku të dalë jashtë. Vetëm me sa duaj ajo, prit se më pëlqeu një çik edhe mua, ma tregoj edhe një herë. Pra, ti e ke vizatuar tiganin me kunja shkrepsesh. Tani, duhet të lëvizim 3 prej tyre. Po, dhe lëvizim vetëm 3, që të krijohet një tigan tjetër, por peshku të dalë jashtë. Imagjinoni se ky është peshku. Po, po. Pra, duhet të formojmë tigan dhe peshku të dalë jashtë. Dashka, bënduar pak jo pun, po pun pëlqeka. Sa që kënë shpi do ulem ta vizatoj Arbër, edhe do merem me ndërtimin e tiganit tjetër dhe ta nxjerrim peshkun jashtë. Një ushtrim tjetër? Cili mund tjetë, me që kisha dhe disa flet? Është ky. Këtu janë 9 pika. Me 4 lëvizje, ne do t'i lindë të gjitha pikat bashkë, por pa e shkëputur dorën dhe pa u takuar 2 herë tek e njëta pikë. Pra, ma thua edhe njerë se nuk e kuptova ta mamë. Qëfar duhet të bëjmë tani aty? Të 9 pikat? Këtu janë 9 pika. Po. Ne do të bëjmë vetëm 4 lëvizje, që të gjitha pikat të lindën bashkë, por pa e shkëputur dorën dhe pa u takuar 2 herë tek e njëta pikë. Vetëm me 4 lëvizje. Po. U më duket se e gjeta, por nuk po e them njerë. A tjetë ka që thjesht tua, apo jo? Me 4 lëvizje. Thjesht po them që unë e nisa nga poshtë lëvizje, nga e majta në të djath. Unë gjitha lartë të një pik, shkova majtas, unë gjitha lartë dhe shkova djathas. Nuk e kuptoa shumë mirë, po pak a shumë më ke saktë.
Paka shumë e kam gjetur, mirë, argëtova shumë e këtë. Tani më kam vetur vetëm tigani. Tigani dhe të nxjerr peshkun jashtë tim. Për ta zgjidhur. Të mirë, këto ishin sugjerimet, ushtrimet që ke për shokët? Jo, kam dhe ushtrimet të tjera. Ke dhe ushtrimet të tjera? Është ushtrim që bëhet me shkrepse. Me shkrepse. Sa kunja ke në dorë? Jo, këtu kam dy shkrepse. Mhm. Ja. Po. Mhm. Me dy shkrepse ne do të formojmë numrin 5. Çfarë thua? Ç'është e para? Si, një sekund, vetëm ato të dyja duhet të formojmë numrin 5? Po. Po duke i thyrë? Jo, jo, pa i thyrje. Pa i thyrë ato të formojmë numrin 5? Po. Kjo është e mundur apo e ke kështu sfidë? Jo, ja, jo, ja, mundur, se mundur. Është e mundur, a? Po. Mm-hmm. Po, e, kuptova, vetëm se ndoshta nuk duhet ta bëjmë kështu në këtë, do ta bëjmë me gërma, me kështu. Numra roman? Po, e gjithë. Apo s'duhet ta tregoj unë, se më përfshive dhe mua në lodrat e tua tani. Kjo ishte shumë e bukur, mirë edhe një tjetër. Na, po, na nga të smo pak mëndje. Mm-hmm. Me dy shkrepse, pa i thyrë ato, dhe të formom një katëror. Pa i thyrë. Me dy shkrepse, pa i thyrë... Dhe të formom një katëror. Po, pa i thyrë shkrepset. Po na mungojnë dy brinj, se katrori normalisht ka 4 brinj. Po do të gjeni si bëhet. E, kuptova, e kuptova. Mirë, po mendojmë një qik për këtë. Më duke është dhe e fundit. Mm-hmm, po tjetra? Vetëm me 5 shkrepse, duhet të formojmë 1 meter. Me 5 shkrepse? Po, me 5 shkrepse të formojmë 1 meter. Po, këto 5 shkrepse duhet t'jenë të vëna, do më thënë këshu, të ngjitura pa ndërprerje me njëra tjetërën? E dini ju dhe, në zdi gjë. E kuptova këta. Kë ishte shumë e bukur, shumë e bukur, edhe sfiduse. Ti nga i mëson të gjitha këto, i po, themi i shpik vetë, apo ledzon diku edhe i ndam pasaj me shokët, me shoqët? Jo, i ledzoj. Mm-hmm. I ledzon. Dhe këto me shkrepse i shof në YouTube. Ato isha aty dhe pasaj i gjen zgjidhjen. Po. Një formë mirë shumë për t'u argëtuar. Pasionet të tjera të tuat e shoqje për para pianos dhe këtë nuk e dija më për para, por më thanë që ke qef edhe shumë planetet. Po, dhe, më kejnë shumë. Dhe më kujtohet kur kam qënë këtu në studio me fizikantën Mimoza Afizi, lidhur me nismën ku një yllë dhe një planet do të merrnin, do i përkisnin çdo shteti, si kunder edhe Shqipëris nga një i tillë dhe do t'i vjeshtin dhe emrat. Arbër dhe Ilirian, mos gabojnë janë fitue, se shumë që si ndihesh ti që ke ka qef planetet dhe që një i tillë mban emrin tëndë? Mua më pëlqejnë shumë planetet, por që një tim bani me tim, unë them që të kërmojmë për veç unë, të kërmojmë të gjithë shqiptarët. Pasi një pjesë të historisë tonë, shqiptarët të dërguan në galaksi. Mm, shumë e bukur. Po me piano, sa ko ke që po meresh? Kam rreth 2-3 vjetë. Që nga pasion i ri, që e mendojnë që do të vazhdosh, apo të meresh me piano? Mendojnë që do të vazhdoj. Mund të dëgjojmë neve? Ndo një interpretim të ndin? Po, do të bëj dy. Pjesa e parë? Thank you.
lumë dhe faleminderit, faleminderit edhe për interpretimin tonë. Ta përfshim pak edhe mamin në intervjisë, se në rëmbeu biseda të dyve dhe mamin e lamë që pa përfshirë në intervjisë. Më falni, a mund të bëj pjesën e dytë? O, mirë në rego, vazhdojmë të me pjesën e dytë. Na undër pre pak lidhja. Faleminderit Arbër. Po më dërgojnë tani, po më shkruajnë për mesazhe, nga që kanë parë atë pjesën që rikujtuam neve nga Top Show, dhe po pyesin që a vazhdon më ti, e ke këtë aftësi që ndoshta dhe të rritur tani që numra më të mdhenj, po ti shumëzojmë ta gjesh me një rezultatin? Po, merre më kohë me matematikën. Mhm. Sigurisht tani edhe më e mirë se je në shkollë. Madje, ne në klasën tonë, është një lëndë që bëjmë vetëm klasa ime, që quhet matematika avancë. Dhe aty mësojnë gjëra që mësojnë në matematikë për të rriturit. Për shembull, për çfarë klase je ti tani? Të tretën. Në të tretën. Dhe për matematikën e cilës klasë bën klasa jote? Po vetëm klasa ime bën këtë, po varë, mund të bëjmë klasa ndryshme, po të gjashtën, të shtatën, bëjmë të ndryshme. Mund të bëjmë ndonjë kështu lojë të vogël tani për shumë, unë sigurisht me makinën llogaritëse në dorë. Për shembull, 189. Po. Më ndigjon, 189 plus. Po, dëgjoj. 753. Nëntëqind e dyzet e dy, po, dhe mbledhja është pika jote më e fortë, se të shumëzimi e ca një qik më përpara unë. Në fakt, ty të pëlqenë më shumë, përveç këtyre, kur flasim për matematikë, të pëlqenë më shumë edhe këto që ta zhvillojmë pak mendjen, si kundër ato lojrat që na tregove pak më përpara. Për shumë, cila ka qenë një nga këto që e kujton ti, që ka qenë e vështirë dhe si e ke zgjedhur? Ma kujton dot? Së di. Për shumë, ja si kjo lëvizja me këto me tiganin? Së di. Në një nuk të kujtohet. Mirë, mund të mbyllim bashkë me një mesaj për të gjithë shokët edhe shoqet që ty të ka marrë mali, por që besoj dhe ata i ka marrë shumë mali për ty. Po, unë kam një mesaj, është, unë në një shtëpi, rini dhe ju që të mbrojmë një tjetërin dhe familje tona. Faleminderit shumë, Arbër, e përshëndesim edhe mamin aty që me keqardhje nuk e përfshim dot në bisedë, sepse normalisht ta nuk ka kufje dhe nuk na dëgjon, kështu që unë të përqafoj. Të përqafoj dhe të uroj gjithë të mirat dhe të kthesh sa më shpejt pranë shokëve dhe shoqeve që të ka marrë malli. Faleminderit. Faleminderit edhe ty.